Okay, juste. Ouais. Sot e po ta knarsinë që detyrën ta pranoi nga sekretari i ministrisë, zotëri Qemal Mamullaku, faleminderit Qemal, me të cilin e patëm edhe një takim të shkurtër njoftues për çështjet, sfidat, përparësitë dhe atë projeksionin që e ka Ministria e Drejtësisë në forcimin e drejtësisë dhe sundimit të ligjit. Gjithashtu desha ta falenderoj para arsën time këtu zonjen Albulena Haxhiu, e cila e ka dorëzuar një raport për mbledhës për punën e saj aty dhe për korrekcinë e treguar gjatë tërë procesit. Ne pas zgjedhjes, pas votimit të qeverisë, do thotë ne kemi marrë përgjegjësi për të zbatuar programin qeverisës. Ai program qeverisës është një marrëveshje e koalicionit mes partnerëve të koalicionit. Një pjesë e programit qeverisës ka të bëjë edhe me sundimin e ligjit. Ne do të angazhohemi dhe do të punojmë që ta bëjmë do thotë të realizueshme atë pjesë për cilën jemi të akorduar në programin qeverisës. Gjithashtu desha të them që është e rëndësishme që politika të ketë duar të lartë drejtësisë, pra mos të kemi të bëjmë apo të ndërtojmë mekanizma me të cilat në ndonjë mënyrë ndikohet apo në ndonjë mënyrë shikohet që të ndikohet në prokurori dhe gjyqësi. Është e rëndësishme që të ruhet substanca e shërbimit civil në ministri, e cila e ka mbajt këtë ministri gjallë dhe e ka mbajt këtë ministri të suksesshme gjatë gjitha etapave. Pjesa politike në ministrat vi me shkojmë, po është e rëndësishme që administrata dhe shërbimit civil i kësaj ministrije të i pen kushtet të dinjiteshme, kushte për punë, por gjithashtu edhe llogaridhënie në mënyrë që të jemi më efektiv. Me sekretarin diskutuam për disa prej çështjeve që janë më prioritare e që kanë të bëjnë me agjendën legislative, e që kanë të bëjnë me plotësimin e kushteve të reformës evropiane. Gjithashtu diskutuam edhe për disa çështje të cilat janë proces i vazhdueshëm që nga ministritë e kaluara, ministrat e kaluara, të cilat vazhdojnë e duhet të mbahen si tilla, por edhe me disa sfida që kanë të bëjnë me sfida buxhetore, kryesisht të cilat ne do t'i adresojmë dhe do të shikojmë se si të gjendet modusi më i mirë që pas pandemisë edhe gjatë procesit të sanimit të problemeve ekonomike që na e ka shkaktu pandemia, mos të harrojmë drejtsinë dhe sundimin e ligjit dhe njëkohësisht do thotë me rimëkëmbjen ekonomike, sanimin e pasojave të pandemisë, ta ruajmë funksionimin e drejtësisë. Ne gjatë ditës me sekretarin u dakorduam që të fillojmë një plan të screening, një plan të analizës së gjendjes aktuale në departamentet të ndryshme dhe takimit me drejtorët dhe stafin civil dhe gjithashtu të bëjmë takime tjera të hisetarëve të drejtësisë, qoftë të brendshëm të Ministrisë Drejtësisë, qoftë të jashtëm. Kjo shkurtimisht ishte ajo se çka diskutuam sot, gjatë këtij pralindorëzimi. Ne do të fillojmë punën më njëherë, ne kemi prioritete të cilat duhet më njëherë t'i adresojmë, edhe këto prioritete të cilat i kemi më njëherë t'i adresojmë duhet të jenë në bashkëpunim të ngushtë me stafin e Ministrisë së Drejtësisë edhe me hisedarë që janë jashtë. Pra mu pikë së pari më duhet që të bëj një analizë të gjendjes momentale në ministri. Atë gjendje mund të bëj vetëm duke i takuar personat përgjegjës në dikastere përgjegjëse, duke shikuar dokumentacionin edhe rekomandime që ata i kanë propozuar, por në parim, procesi logaridhënjes është i vazhdushëm se kemi pas logaridhënje në anë që nga krijimi e institucioneve të drejtësisë e tutje, duhet të vazhdoj logaridhënja, por nuk duhet të krijojmë mekanizma politik të një anëshëm të kontrollit të prokurorisë dhe gjyqësorit. Për neve është e rëndësishme që kjo llogaridhënie, nëse planifikohet, duhet të bëhet me të gjithë hisetarët në tavolinë. Është e rëndësishme që në tavolinë të jetë KPK-ja, KGK-ja, por edhe më e rëndësishme është që në tavolinë të jetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me të cilët kemi ndërtu që sistem drejtësisë, edhe Bashkimi Evropian.
Kështu që unë nuk mund të them diçka definitive, sepse më duhet ta shoh punën e atij komisionit. Unë e di nga mediat, antarët e atij komisionit janë juristë, jashtëzakonisht mirë, disa prej tyre e njoh personalisht, por për mua është e rëndësishme që lloji mekanizmit të mos jetë politik, po lloji mekanizmit të jetë gjithëpërfshirës, për shkak që çdo lloj mekanizmit llogaridhënës gjithëpërfshirës mund të sjellë rezultate dhe mund ta marrë çat balansin e institucioneve të ndryshme. Ne dje kemi pas një bisedë shkurt gjithashtu rreth këtyre çështjeve edhe me kryeministrin Hoti, edhe do të jemi në koordinim të ngushtë me kryeministrin Hoti për të gjetur zgjidhje që ky mekanizëm të mos jetë politik, po të jetë gjithëpërfshirës. Sa i përket dikasterit, unë jam emëruar ministri i drejtësisë të Republikës Kosovës, pra për mua është prioritet çështja e drejtësisë në Republikën e Kosovës. Fatkeqësisht, qytetarët e Luginës Preshevës atje kanë shumë drejta të mohuara, drejta të cilat Republika e Kosovës ju jep, pra gjitha komuniteteve, e atje shteti i fqinjë, Republika e Serbisë, i mohon sistematikisht, edhe kjo është shumë shqetësuese për çdo dikaster. Fatmirësisht, disa prej çështjeve që kanë të bëjnë me atë pjesë lidhen edhe me Ministrinë e Drejtësisë. Ato çështje që lidhen me Ministrinë e Drejtësisë, ato do të adresohen më njëherë, sa i përket dikasterit në të cilin jam. Politikisht, pra si pjesë e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, si pjesë e kësaj qeverie, do të mundohem të jem zëri i atyre qytetarëve, zëri i diskriminimit sistematik, cilin ata e psojnë, edhe zëri i lehtësimit të qarkullimit të tyre, të bërit biznes dhe integrimit të tyre, të thot edhe në Kosovë, po edhe kudo që qytetarët e Preshevës, Bijanosës edhe Medvegjës kanë përsynim.